Po në anën e kërmisit trama në shkryua, në një situatë shqetsimi, kje gjithë kjo e ka kryua shqetsima, po e vjo normalisht punën. Dhe dyta, a du të bëj vizitën në Kosovë që pa e lemru? Duke filluar nga e para, përmendëm pak më përpara, majoranca këto ditë fundit fundjavës filloi duke folur për çështjen Berisha, që ishte vetë kryeminist Rama që foli gjatë një takimi në Fier. Sigurisht që duke rikthyer diskursin e zotit Berisha nga vetë zoti Rama, duket se është një farë autorizimi ndaj të tive që dilni flisni dhe ju tani. Bollnetëm të heshtur, tashmë kemi rolin ton për të udhëhequr debatin në opinionin publik sa i përket çështjes Berisha. Duke marrë shkatë që mund themi që edhe reagimi i vetë zotit Berisha gjatë atyre ditëve ka qenë goxha intensiv krahasuar me pjesën tjetër të politikës. Dhe tashmë duket se vetë majoranca do ta përdori akuzën e ngritur nga SPAK-u ndaj liderit rithemelimit për të bërë kapital politik, duke qenë se është pjesë e buxhetit. Si ka përmendur Zoti Rama, do zbresim të rendi shpjegojmë qytetarëve se çfarë parashikon buxheti për vitin 2024, 7.5 miliardë euro etj etj. Dhe logjikisht, duke zbritur të rend më shumë se sa ti shpjegosh buxhetin, do flasim për çështjen Berisha, shifet çfarë bën kundërshtari jon politik. Dhe duket një manover, mund të themi, interesante politike e zgjedhur prej ti. Tashmë politika Shqipëri lojë është kthyer, ne shohim kush do jetë lëvizja e radhës nga pala tjetër. Nëse sa i përket çështjes së Kosovës, zoti Rama paktën këtë vështrimin tim dhe ishte shumë mirë shkon në Kosovë dhe të fillojmë takim me zotin Albin Kurti, me homologun e tij. Para punës në aspektin institucional që qeveria e Republikës Shqipërisë mbështet qeverinë e Republikës Kosovës, e dyta në aspektin viziv për t'i dhënë mesazhin qofsh qytetarëve të Kosovës, qofsh Shqipërisë, që ndasit tona individuale nuk ndikojnë në bashkëpunimin ndërmjet dy vendeve, sidomos këtë moment delikat në cilën ndodhet Kosova, ku sado që u rikthye sërish tryeza e dialogut në Bruksel, sërish nuk arrit një dakordsi ndërmjet palëve. Dhe ne kemi parë gjithmonë që sa herë që përfundoi tryeza e dialogut, duket sikur më shumë që atakohet zoti Kurti se sa rivali, më themi, apo zoti Vučić, që i cili sa herë që vënë takime refuzon që të firmosë një marrëveshje. Po përsa i takon